I dyti në radhë i vlerësuar me trofeun Penda Budi, është Zoti Qebalcenaj. Të gjithë të njohim për jetëgjatësi në publicistikën, qoftë me botimet e tij të veçanta, qoftë me kontributin që ka dhënë në çeljen dhe mbajtjen të gazetës Mati. Ftojmë Zotin Esat Ruka t'i japi trofeun Penda Budi, Zoti Qebalcenaj. Kam kënaqësi të përshëndes gjithë pjesëmarrësit. Kam kënaqësi të përshëndes edhe vazhdimësinë e kësaj sipërmarrje serioze në fushën e letrave në MAT, Zotin Artan Kurti, i cili fatmirësisht vazhdon të mbetet primar në mbajtjen gjallë dhe në bashkimin e ne shumë kolegëve dhe miqve. Me këtë rast unë duhet përshëndes edhe sidomos miqt e Matit, që janë pjesa thuese, vezulluse, që i japin atë sharmin që Matit nuk i ka munguar në fakt për miqt, por gjithsesi është një dualizëm bashkulltar në një korsi, në dy korsi, në një autostradë që mendoj se duhet dhe uroj të vazhdoj derisa matianët e gjeneratave të reja të kuptojnë që miqët duhen, por duhet dhe i Zoti i shtëpisë të jetë pak serios, në kuptimin që miqësinë ta ruaj, po edhe familjarët e vetë të shtojë. Unë kam kënaqësi t'ia dërzoj Zotit Qebalcenaj me këtë motivacion, Penda Budi 2013 për krijimtari artistike dhe publicistike botuar në revistën e Mathja. Sekretari Aqif Ymeri, kryetari Artan Kurti. Revista e Mathja tashmë është shfaqur dhe besoj që do mbetet si një shkollë. Stafi i saj na paraqitet se një profesorat i vlerësuar dhe i kualifikuar. Mendoj që me studiusit, botusit, edhe lexuesit e revistës, kjo nuk do të ketë asnjëherë humbje, por vetëm vijimësi, dhe mendoj që do t'i bashkoj më mirë matianët kudo që janë, edhe brenda rrethit të tyre, edhe në përbot që të gjenë veten si matian të mirë, si matian të Zot, që të paraqiten ashtu siç e kërkon koha dhe perspektiva e zhvillimit të vendit. Ju faleminderit të gjithëve.